Banorët e një pallati në lagjen numër 13 në Durrës zhvilluan protestën e tretë radhazi ku kundërshtojnë ndërtimin e një objekti shumë pranë pallatit të tyre. Banorët shprehen se apartamentet e tyre janë dëmtuar nga tërmeti, ndërkohë që ndërtimi i një pallati të ri pranë objektit ku ata jetojnë po shton edhe më tej dëmtime. Banorët kanë bërë kallëzim në prokurori duke kërkuar ndërprerjen e punimeve, por prokuroria u ka kërkuar që të shkojnë në polici. As ky institucion nuk u ka dhënë një zgjidhje, ndërsa këtë të mërkur, banorët i drejtuan bashkisë së Durrësit, të cilës gjithashtu i kërkuan të marrë masa. Kishim dje vendimin që do pezullohente punimet e firmës, momentalisht edhe do bënte rishqyrtim të lejes të gjithë gjonave që janë bo. Po, zonja ka marrë lekët me sa duket, më thonë nuk pinuj fare ato letët që e ne kena morë nga gjithë lojët e institucionëve dhe nga të gjithë banorët. Atë pak të minimalisht, minimalja fare, se ne nuk e lim këtë punë me kaqë, minimalja fare të vinë të shofin atë palati e dhe t'i bëjnë diçka atë palati, se ne po të gjithë banorët janë këthy po jetojnë mrena. Banorët shprehen se firma që po ndërton objektin e ri nuk ka përdorur përforcues betoni dhe çeliku për të mos dëmtuar pallatin ekzistues. Bashkia duhet kishe marrë masa me kohë, që aty mos ishte hapë e grop. Firma nuk ka marrë asnjë masë me hapjen e asaj grope. Të paktën aty firma duhet kishte ngul pilot. Gjë që firma nuk e boni me ngul pilotet. Themelet e pallatit ton rrezikojnë shumë me hapjen e gropës, domethënë ka më çfarë kërkojmë. Nga ana tjetër, banorët shprehen se pallati i tyre i klasifikuar në shkallë dëmtimi DS3 akoma nuk është riparuar, ndërsa me nisjen e punimeve të një pallati të ri, situata është bërë më e rëndë. Ka një vit e gjysmë që kemi prit që të vi dikush të interesohet për ne dhe vetëm mashtrime kemi pas, vetëm gënjeshtra, as gjatë vërtet. Kjo prit sa të livrohet në fondi, sa të gjendet pronari, kujt t'ia japim tenderin, kujt mos t'ia japim tenderin. Sipas banorëve, një ditë më parë gjykata e Durrësit i ka dhënë të drejtë firmës që po ndërton pallatin e ri të vijojë punimet, ndërkohë që pallati i vjetër rrezikon të shembet për shkak të dëmtimeve.